Tema të cilën do të trajtojmë sot me klasat e 12-ta është gjenetika, trashëgimia e gjeneve. Por le të rikthehemi edhe një herë koncepteve bazë, të cilat I kemi marrë edhe në rastin kur trajtuam dyfishimin e ADN-s. Atëre, çfarë përfaqëson gjeni? Gjeni, sikurse kemi thënë, përfaqëson një sekuencë ADN-e përgjegjëse për sintezën e një vargu polipeptidik ose të një proteine. Dhe ne dim fare mirë që ADN-ja është organizuar dhe është e përbërë nga 4 baza: adenin, guanin, citozin dhe timin. Gjithashtu dihet që për çdo aminoacidësh përgjegjes një triplet, I cili përfaqëson kodin gjenetik. Pra kodi gjenetik është I përbërë nga 3 baza dhe është përgjegjes për një aminoacid, I cili pa diskutim do të jetë pjesë e vargut polipeptidik që do të sintetizohet në nivelin e ribozomeve. Një kromozom ka ADN mjaftueshëm për sintetizuar disa vargje polipeptidike. Ju e dini fare mirë që ADN-ja është organizuar në kromozome dhe kur folëm për kromozomin, thamë dhe se si është I përbërë ai. Por çfarë përfaqëson aleli? Atëre, aleli përfaqëson forma të ndryshme të shprehjes së një gjeni, sigurisht për një tipar të caktuar. Mund të marrim si shembull gjenin përgjegjës për sintezën e beta-globinës, I cili ndodhet në kromozomin 11. Çdo qelis përmban 2 kopje të tij, një me origjinë nga nëna dhe një me origjinë nga babai. Në fakt, nëse marrim në konsiderat këtë gjen, ka disa forma të tij, prandaj dhe ka disa alele, ku njëra nga format ka renditjen e bazave G, G, A, C, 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 C. Dhe është përgjegjëse për polipeptidin normal të beta-globinës, pasi globina është varg polipeptidik. Dhe forma tjetër ka renditjen G, G, A, C, A, C, C, C. Pra në rastin e dytë, një nga bazat që është timina është e zëvendësuar nga një adenin në rastin kur flasim për një formë të mutuar të gjenit, dhe kjo është përgjegjëse për shfaqjen e anemisë drepanocitare. Por çfarë përfaqëson gjenotipi? Sigurisht që gjenotipi përmban ose tregon përmbajtjen gjenetike të individit ose tërësinë e aleleve që përfaqëson. Pra, tërësia e aleleve përfaqëson gjenotipin dhe sigurisht që ky është përgjegjës për një tipar të caktuar, thamë. Ne mund të marrim shembuj të gjenotipeve, për shembull A e madhe e vogël kur individi për një tipar të caktuar është heterozigot, ose kur është diheterozigot mund të kishim A e madhe e vogël, B e madhe, B e vogël kur shërtohen 2 tipare. Ose në rastin kur kemi 3 tipare, do të kishim 3 heterozigot, pra A e madhe e vogël, B e madhe, B e vogël, C e madhe, C e vogël. Në shembullim për bri, keni dhe një figurë të anemisë drepanocitare, të cilën e përmendëm dhe pak më parë, e cila ka të bëjë me shndërimin e formës normale të eritrocitit, pra nga një formë bikonkave në formën e draprit, vetëm nga zëvendësimi riksor I një baze të timinës me adeninën, dhe pasojat janë. Në këtë pjesë të këtij kapitulli, sigurisht që ne do të shtrojmë disa problematika në nivel gjenetik. Dhe për të ndërtuar një ushtrim në gjenetik, duhet të njohim edhe një pjesë shumë të rëndësishme të tij, sikurse është kuadrati panet ose rjeta panet. Cila është struktura e saj? Atëre, sigurisht që kjo rjetë ndërtohet në bazë të gjenotipit që ka secili prind. Ku? Në njërën pjesë, pra në rreshtin e sipërm do të vendosen pa diskutim gametët për njërin prind, dhe në kolonën me ngjyrë roz mund të vendosim gametët për prindin tjetër. Dhe më pas, çdo kutizë do të rrjedhë nga kombinimi I këtyre gametëve me njëri tjetrin. Atëre, kombinime do t'japin gjenotipet, dhe në varësi të gjenotipeve që do të formohen, ne do të përcaktojmë fenotipin. Në bazë të kësaj rjete mund të përcaktojmë edhe përqindje në popullat të individëve të cilët do të kenë gjenotipe të respektive, po ashtu dhe fenotipet përkatëse, në varësi të tiparit që studiojmë. Pjesa pasuese ka të bëjë me mënyrën se si gjenotipi ndikon tek fenotipi, pra si e përcakton ai këtë të fundit. Dhe kemi marrë si shembull gjithë gjenotipet e mundshme të anemisë drepanocitare. Atëherë së pari duhet kuptojmë ku një gjenotip konsiderohet homozigot.
konsiderohet homozigot kur alelet janë të njëjtë. Dhe është homozigot dominant kur t'i pari mbizotron në popullat dhe recesiv kur është i fshehur. Atëre homozigot dominant ka gjenotipin e madhe dhe recesiv a e vogël. Një shembull. Le të kuptojmë pak se çfarë është gjenotipi heterozigot. Gjenotipi konsiderohet heterozigot kur alelet janë të ndryshme, për shembull e madhe e vogël. Atëherë çfarë përfaqëson fenotipi i cili rrjedh nga gjenotipi? Përfaqëson karakteristikat e dukshme të një organizmi, pra tiparet e jashtme të tij. Le të shohim pak rrjetën panet, e cila i referohet anemisë drepanocitare. Atëherë në qoftë se ne si fillim përcaktojmë alelet ku HBA është normal individi dhe HBS i sëmur, nga dy individ, të cilët janë mbartës, ne do të përfitojmë këto gjenotipe. HBA e madhe, HBA e madhe. HBA e madhe, HBS e madhe. HBS e madhe, HBS e madhe. Ku raportet e individëve pasardhës janë 1/4 homozigot dominant, pra tërësisht normal për sëmundjen. 2/4 heterozigot, pra jo të sëmur për mbartës, dhe 1/4 të sëmur me anemin drepanocitare. Morëm këto kombinime pasi për secili nga prindrit, gametët që formohen janë HBA, HBS. Por si trashëgohen gjenet? Le të rikujtojmë edhe një herë mejozën. Ne thamë që mejoza është ndarje qelizore, e cila përbohet nga 2 ndarje dhe secila prej tyre ka 4 fazat respektive: profaza, metafaza, anafaza dhe telofaza, të cilat marrin numrat respektiv në rastin kur mejoza është e parë ose në rastin kur mejoza është e dytë. Le ta rikujtojmë edhe një herë mejozën. Atëherë një qelizë e cila ka 2 në kromozome, sigurisht që do të reorganizohet në profaz në kromatidet motra dhe pastaj do të ndryshohet ndarjeve respektive. Dhe siç e shihni, gjenit të cilat trashëgohen në varësi të ngjyrës dhe pasi ka ndodhur crossing overi kalojnë deri në nivelin e qelizave bija.